Deputeti i Partisë Demokratike Belin Këlliqi ka folur sërish në seancën plenare të Kuvendit për skandalin e Jetbank, ku ka kërkuar që të ngrihet komision hetimor për rishikimin e licencimit të bankës digjitale, si dhe pezullimin deri në përfundim të hetimeve parlamentare. Këlliqi tha se këto denoncime që ai bën rreth Jetbank, të cilat i ka bërë edhe publike në seancën parlamentare të mëparshme, nuk raportohen në mediat kombëtare në vend. Kjo sipas Këlliqit tregon paranë e madhe dhe milionat që hidhen lum për të fshehur një të vërtetë dhe për të vrarë transparencën ndaj publikut. Licencimi përfundimtar nga Banka e Shqipërisë në fakt është një akt i papranueshëm. Në shkurt të 2026-s, Idan Abishaj ka depozituar pranë Bankës Qendrore kapitalin fillestar të kërkuar për 11 milion euro. Në mars 2026, pavarësisht nga gjitha rrethanat e dokumentuara dhe depozituara zyrtarisht, Banka e Shqipërisë ka dhënë licencën dhe miratimin përfundimtar duke shkelur hapur kuadrin rregullator. Pasi, aksioneri kryesor ishte tashmë një kompani offshore dhe jo një individ i vlerësuar në analizë fillestare, burimi i kapitalit të aksionarit offshore nuk kishte kaluar verifikimin e plot ligjor, lidhjet e drejtuesve me personin e dënuar galbarak nuk ishin hetuar, rregullorja e Bankës Shqipërisë kërkon shprehmisht pezullimin e licencës deri në marrjen e gjitha të dhënave për aksionarin e ri, si dhe 4 shkresat zyrtare të depozituara nga ana ime, me të dhëna konkrete për Bankën e Shqipërisë ishin lënë pa përgjigje. Deputeti Këlliqi ka denoncuar vazhdimisht bankën digjitale Jetbank të licencuar së fundmi në vend, pasi sipas tij, prapa kësaj banke dyshohet se qëndrojnë individ të dënuar për një skem mashtrimi ndërkombëtare me vlerë 200 milion euro, duke ngritur pikpyetje serioze për procesin e verifikimit nga Banka e Shqipërisë.